Ibn Kaim el-Gjeuzije. Kopshti të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Kapitulli i 4. Bota e epërme dhe bota toksore u krijuan me dashuri dhe për hir të dashurisë. Lëvizjet e qijeve, diellit, hënës, yjeve, ëngjëjve, kafshëve dhe çdo gjëje bëhet për shkak të dashurisë. Ky është një nga kapitujt më fisnik të këtij libri. Para se të thellohemi në të, duhet që të bëjmë një hyrje sqaruese rreth lëvizjeve. Lëvizjet janë tri llojesh: lëvizje të vullnetshme, lëvizje natyrore, lëvizje të sforcuara. Lëvizja mund të ndodhë ose nga një trup i lëvizshëm, ose nga një trup i palëvizshëm. Kur lëvizja ndodhë nga një trup i lëvizshëm, ajo ose shoqërohet nga ndjenja dhe dijenia e trupit se i po lëviz, ose jo. Kur lëvizja shoqërohet me ndjenjen dhe dijenin e trupit se i po lëviz, ajo është lëvizje e vullnetshme. Kur nuk shoqërohet me këtë ndjenjë dhe dije, lëvizja është natyrore. Kur lëvizja një trupi ndodh me shtytje në diçka e tjetër, ajo është e sforcuar. Gjithashtu mund të themi se lëvizjet ose bëhen me dëshirë ose jo. Kur lëvizja bëhet me dëshirë, ajo është lëvizje e vullnetshme. Ndërsa lëvizjet pa dëshirë ose janë qëndërsynuese ose jo. Po qenë qëndërsynuese, ato janë natyrore, po nuk qenë të tilla, ato janë të sforcuara. Nëse kjo është e vërtet, atëherë lëvizja e vullnetshme varet nga vullneti i lëvizësit. Qëllimi i lëvizjes ose është ai qëllimi final, ose është mjet përmes të cilit synohet të arrijet drejt qëllimit final. Gjithsesi, çdo lëvizje e vullnetshme duhet të ketë një qëllim final, përndryshe do të hynim në një rreth vicioz. Qëllimi i lëvizjes është ose përfitimi i një dobie apo kënaqësie për lëvizësin, apo për ndonjë tjetër, ose pengimi i dhimbjes dhe i dëmit nga vetja e lëvizësit apo nga ndonjë tjetër. Njeriu me logjik i bën mirë tjetrit ose e pengon dëmin ta prek atë vetëm sepse kjo i sjell atij vetë kënaqësi ose i ndalon dhimbjen. Kjo vlen për çdo gjë të gjallë që lëviz. Lëvizja natyrore është lëvizja qëndërsynuese që bëhet nëpër një orbit apo rrjedh të caktuar. Nëse trupi që lëviz nxirret me forcë prej orbitës apo rrjedhës vetë nga një faktor i jashtëm, atëherë lëvizja e tij është e sforcuar. Lëvizja e sforcuar mund të bëhet ose me zgjedhjen e faktorit të jashtëm lëvizës, siç është lëvizja e gurit që hidhet nga lart poshtë, ose pas zgjedhjen e faktorit të jashtëm lëvizës, siç është lëvizja e pemëve sipas drejtimit të erës. Gjithashtu edhe zanafila e lëvizjes faktorit jashtëm lëvizës nuk është nga vetja e tij, por nga diçka tjetër, nga angjëj. Ata janë ngarkuar me urdhër të Allahut madhruar që të rregullojnë çështjet në botën qiellore dhe atë toksore. Në Kur'an thuhet: "Pasha ata, angjëjt, që rregullojnë çdo çështje." Për ata, angjëjt që bëjnë ndarjen e çështjeve. Pasha errët që fryjnë pa ndërprerë, që janë shumë të stuhishme e shkaktojnë furtunë. Pasha angjëjt që ju është besuar shpërndarje e reve dhe që i shpërndajnë, dhe që ndajnë qartë të vërtetën nga pavërteta. Dhe ata që sjellin shpallje, librat e Zotit të pejgamberët, pasha ata, angjëjt që marrin shpirtrat me forcë, dhe ata që marrin shpirtrat me lehtësim, dhe ata që notojnë me shpejtësi, dhe nxitësit të cilët me shpejtësi në vendin e vet i qojnë, pasha ata që rregullojnë çdo çështje. Allahu i mëdhruar ka ngarkuar angjëj që të lëvizin trupat qëllor, hënën dhe diellin. Po ashtu a i ka ngarkuar angjëj që të lëvizin errat me urdhrin e ti. Këta angjëj janë rojtarët e errave, pra i ruajnë ato të mos përmbysin gjithçka. Allahu i madhëruar ka thënë:
ndërsa Adi është shkatëruar me një erë të fortë, të pakufishme. Disa nga muslimanët e parë kanë thënë se era ishte aq e fortë, sa edhe rojet e saj nuk mundën ta përmbanin. Kështu shkruan Buhariu në sahihun e tij. Edhe për shiun janë ngarkuar angjëj, edhe për rret janë ngarkuar angjëj që i lëvizin ato aty ku ka urdhëruar Allahu. Në një hadith të vërtet, profeti, paqja Allahut qoftë me të, ka thënë, ndërsa ishte duke qëndruar në mes të një toke të shkret, një burr dëgjoi një zë që vinte nga një re dhe që thoshte, ujit kopshtin e filanit. Burri e ndoqi rehen derisa ajo mbriti mbi një kopsht ku lëshoi ujin e saj. Ai pasën kopsht ndodhi një njeri që shpërndante ujin me lopatë dhe e pyeti, si të quajnë? Personi i tregoi emrin i cili ishte ai që burri kishte dëgjuar të përshpëritej të reja. Ai e pyeti sërish, çfarë bënte kopshti yt? Personi u përgjigj, pres prodhimin e ti dhe pastaj e ndaj në tri pjesë të barabarta. Një pjesë e jep sadaka, një pjesë e ruaj për familjen time, edhe një pjesë e kthej sërish në kopsht. Allahu i lartëmëdhëruar ka ngarkuar angjëj për malet, siç vërtetohet në historinë ku profeti, paqja Allahut qoftë me të, i erdhi angjëlli i maleve, e përshëndeti dhe i kërkoi leje që të shkatërronte popullin e tij. Nëse profeti, paqja Allahut qoftë mbi të, dëshironte. Por profeti, paqja Allahut qoftë me të, i tha atij, jo, po i lë ata, se ndoshta Allahu nxjerr prej pasardhësve të tyre ndonjë që do ta adhurojë atë, e nuk do t'i bëjë atij ortak në adhurim. Për detrat, ai ka ngarkuar angjëj që i mbushin dhe që i ndalojnë ata të dalin e të përmbysin tokën. A i ka ngarkuar një angjëll për mitrën i cili thot, o Zot, një pik, o Zot, një copë gjaku e ngjizur, o Zot, një copë mishi si të përtypur, o Zot, a është mashkull apo femër, cili është risku i ti, sa është jetë gjatësia e ti, a është i lumtur apo i mirë. Çdo njeriu në këtë botë, Allahu i ka vënë pas katër angjëj. Dy mbrojtës, një në djathë e një në të majtë që shkruen punët e ti, dhe së paku një për para e një mbrapa, që e ruen me lejen e Allahut. A i ka ngarkuar angjëj për të shënuar veprat e mira dhe të këqijat njerëzve. Për vdekjen janë ngarkuar angjëj, angjëj që pyesin të vdekurit, angjëj në varre, angjët e mëshirës dhe angjët e dënimit. Për besimtarin janë ngarkuar angjët që i japin atij vendosmëri dhe që e nxisin për të bërë vepra të mira. Për zjarrin e xhehenemit janë ngarkuar angjët që e ndërtojnë dhe e ndezin atë, që përgatisin zinxhirët e prangat e tij dhe që merren me rregullimin e çështjeve të tij. Për xhenetin janë ngarkuar angjë që e ndërtojnë dhe përgatisin atë që punojnë karigët, shtretrit, enët, jastëkët dhe shtrojet e ti. Para çështjet e botës qellore dhe toksore, të xhenetit dhe të xhehenemit rregullohen prej angjëve, me lejen dhe urdhrin e Allahut, i shenjtruar dhe i lartësuar qoftë. Ai ka thënë, ata, angjëjt, nuk flasin para ti, edhe veprojnë me urdhrin e ti. Ata, angjëjt, nuk e kundërshtojnë Allahun për asgjë që ai urdhëron dhe bëjnë atë për cilën janë urdhëruar. Këtu Allahu na bën të ditur se angjëjt nuk ja kundërshtojnë asnjëherë urdhrat e ti dhe se janë në gjendje të zbatojnë të urdhra. Pra ata nuk janë pamundur dhe nuk e kundërshtojnë Allahun. Ndryshe nga e i që nuk e zbaton urdhrin nga pamundësia e që në fakt nuk konsiderohet se e ka kundërshtuar Allahun. Për këto arsye, besimi për angjëjt është një nga pesë shtyllat e imanit, pa të cilat ai nuk plotësohet e të cilat janë. Besimi në Allahun, angjëjt, librat dhe profetët e tij, si dhe besimi në ditën e fundit. Pas këtij sqarimi,
dalim në përfundimin se çdo lëvizje në botë e ka zënë fillën tek Angjëjt. Lëvizjet e tyre janë të gjitha bindje ndaj Allahut madhëruar dhe vullnetit të tij. Pra gjithë çështja I kthehet për mbushjes asaj që Allahu dëshiron të bëhet në fe, sharan, dhe në universin fizik, kadran. Melekët, angjëjt, janë ata që zbatojnë urdhrat e Allahut. Prandaj u quajtën të tillë. Fjala melek në arabisht vjen nga fjala uruka, që do të thotë dërgim. Pra angjëjt janë të dërguar të Allahut për të zbatuar urdhrat e tij. Ideja është se lëvizjet e qijeve dhe çka përmbajnë ata janë pasojë e një lëvizje të vullnetshme, e cila e ka bazën te dashuria, sepse zanafilla e çdo veprimi është dashuria dhe dëshira. Çdo veprim që bëhet, bëhet vetëm nga dashuria dhe dëshira. Edhe veprimet që bëhen për të larguar të këqijet dhe të dëmshmet, në të vërtet shtyhen nga dashuria dhe dëshira për të kundërtat e tyre, si dhe nga kënaqësia që vjen nga kjo punë, nga largimi të këqijeve. I tillë është për shembull kurimi nga sëmundjet. Edhe pse pirja e ilaçeve është diçka jo e këndshme, nga ana tjetër ajo bëhet me kënaqësi kur mendohet se do të sjellë shërimin e sëmundjes. E njëjta gjë mund të thuhet kur njeriu vepron kundër pasionit dhe epshit. Këtë gjë e bën me vullnet dhe nga dashuria për veten, megjithëse këto veprime mund të mos jenë fort pëlqyeshme. Pra njeriu e lë diçka që I pëlqen dhe që e dashuron vetëm për një gjë tjetër që e pëlqen dhe që e dashuron më shumë. Pra I këtu mund të thuhet se dashuria dhe vullneti janë zanafila e urrejtjes. Arsyeja është se ekzistenca e së urryrës kundërshton ekzistencën e së dashurës. Pra, o do të ekzistoj njëra, o tjetra. Ndërsa veprimi bëhet ose për të përfituar ekzistencën e së dashurës, ose për të zhdukur ekzistencën e së urryrës, që sjell rrjedhimisht ekzistencën e së dashurës. Pra, në fund të fundit, çdo veprim bëhet për hir të ekzistencës së dashurisë. Lëvizja e vullnetshme e ka bazën të vullneti dhe lëvizjet natyrore e të sforcuara e kanë gjithashtu zanafillën të vullneti hyjnor. Pra, e gjithë çështja në të vërtetë I kthehet lëvizjes vullnetshme, kështu që të gjitha lëvizjet në botën qiellore dhe atë toksore bëhen nga dëshira dhe dashuria. Me anë të këtyre të dyjave dhe për hir të tyre lëviz botë. Ato janë shkaku dhe qëllimi. Madje janë qëllimi I krijimit të botës. Nuk ka lëvizje në botën e hepërme dhe të poshme që të mos ketë si shkak dhe qëllim të saj dashurinë dhe dëshirën. Madje vetë esenca e dashurisë është lëvizje e shpirtit të dashuruarit tek I dashuri. Para dashuria është lëvizje e pareshtur, ndërsa dashuria e përsosur është adhurimi, nënshtrimi dhe përulja ndaj të dashurit. Kjo është e vërteta, urtësia dhe drejtësia me të cilën u krijuan qiejt, toka, kjo botë dhe bota tjetër. Allahu I madhëruar ka thënë: Ne I krijuam qiejt, tokën dhe çka midis tyre vetëm me drejtësi e urtësi. Ne nuk e krijuam qiellin e as tokën dhe çka mes tyre për të luajtur. Vallë, vërtet mendoni se ju krijuam kot? E vërteta me të cilën dhe për të cilën u krijua gjithçka është adhurimi vetëm I Allahut para dashuria e plot për të dhe nënshtrimi ndaj tij, si dhe rrjedhojat e këtij adhurimi që janë urdhërimi, ndalimi, shpërblimi dhe ndëshkimi. Për hir të kësaj dashurie u dërguan profetët, u zbritën librat hyjnor dhe u krijuan xheneti dhe xhehenemi. Qijet dhe toka janë ndërtuar vetëm mbi drejtsinë, e cila është rruga e Allahut, rruga në të cilën ai qëndron dhe gjëja më e dashur tek ai. Për këtë Allahu I madhëruar ka thënë duke cituar profetin e tij, Shuhajbin: Unë jam mbështetur Allahut, Zotit tim dhe Zotit tuaj. Nuk ka asnjë gjallësi që ai të mos e ketë nën sundim. Vërtet, Zoti im është në rrugë të drejtë.
Pra, Allahu është në rrugën e drejtë, përsa I përket fes që ka ligjëruar dhe fatit që ka paracaktuar. Kjo rrugë e drejtë është drejtësia me anë të cilës u shfaq krijimi, urdhërimi, shpërblimi dhe ndëshkimi. Kjo është e vërteta me të cilën dhe për të cilën u krijua toka, qiet dhe çfarë kanë mes tyre. Për këto arsye, gjatë adhurimit të tyre, besimtarët lutën, Zoti ynë, ti nuk e krijove kot këtë, lëvduar dhe lartësuar qofsh, prej të metave. Në këtë mënyrë, ata ngrenë Zotin e tyre nga e meta e të krijuarit kot, pa urtësi dhe pa qëllim fisnik. Allahu I lartëmadhëruar lavdërohet për këto qëllime fisnike të veprimeve të tij, ashtu siç lavdërohet për përsosmërinë e qenies dhe cilësive të tij. Qëllimet fisnike të veprimeve të Allahut janë pikërisht urtësia të cilën ai e do dhe e pëlqen.